Por zëri mund të na përmendësh disa shkaqe të cilat e çojnë njeriu deri në krijimin e varësisë ndaj rrjeteve sociale? Shkaqet janë të shumta. Janë shkaqe të ndryshme. Po normal, një shkak kryesor është mospasja parasysh e mbikëqyrjes së Zotit gjithësisë. Mos ndjesia e përgjegjësisë për kohën, për jetën. Se Zoti gjithësisë na ka fal jetën, por ne do të pyetemi për këtë jetë. Si pa harxojmë atë, mos pasja parasysh se ti je përgjegjës. Për shembull, bashkëshorti është përgjegjës për familjen e tij. Bashkëshorti është përgjegjës për përgjegjësitë e saj, për familjen e bashkëshortit. Po ashtu, duhet që çdo njëri prej bashkëshortëve, partnerëve ta ketë parasysh që partnerët kanë një mal, thuash, me ndjenja, me fjalë, me dashuri, që ka nevoj bashkëshorti t'ja shprehë bashkëshortes, ose bashkëshorti t'ja shprehë bashkëshortit. E në moment që e gjenë bashkëshortin që ka të regu një loj ftohje, një loj pra neglizhimi, mundohet që këtë boshllëk t'a plëtsoj diku. Dhe ka prityre që pra krijojmë varësi ndaj rrjeteve sociale për këtë shkak. Aty e gjenë prapë mundësinë të shpreh ndjenjat, shpreh fjalët, mendimet e më radh. Ose një pjesë tjetër, nga që nuk e gjen bashkëshortin, mbyllet brenda vetes. Një ndër shkaqet që i bën bashkëshortët të krijojnë varësi ndaj rrjeteve sociale është edhe se një pjesë e tyre ndjekin për shembull filmat, telenovelat, aktorët dhe mundohet që jetën e tij ose jetën e saj ta ndërtoj si ai aktori, si ajo aktoria, ose bashkëshorti, apo bashkëshortja, tjetë pra ose reagimet e tyre të bëhen një loj si ke filmi. Por në realitet nuk është ashtu. Edhe vetë këta e din, se ai aktori, ose ajo aktoria, pra në përditshmëri, ka një jetë krejt tjetër. E në moment që ky ose kjo nuk e gjenë bashkëshortin, bashkëshorten, pra të bëjnë atë lloj reagimi, thot ato lloj fjalësh, atëherë këtë boshllëk niset ta plotësoj diku tjetër. Po ashtu, një ndër shkaqet që i çon njerëzit drejt pra humbjes në këto rrjete sociale është edhe se ka raste bashkëshorte pra që nuk tregohet e përgjegjshme. Pra ato detyrimet që ka brenda shtëpisë, nuk i plotëson. Pra, nuk regulohet për bashkëshortin, nuk i flet atij fjalë të mira, nuk performoset për të, nuk zbukurohet për të. E shtyn bashkëshortin që ta shtyj kohën e tij drejt haramit. Ndërkohë që këtë që ajo mund ta përmirësoj. Nga ana tjetër, edhe bashkëshorti, pra të njëjtat probleme i hasin edhe tek bashkëshort të ndryshëm, të cilët duhet të reflektojnë. Përndryshe e shtyn pra bashkëshortin ose bashkëshorten bjerë prej e këtyre rrjeteve sociale. Një shkak tjetër është se njëri prej partnerëve bien haram gjunafe. Kryen një haram dhe e merr vesh bashkëshorti ose bashkëshortja. E si hakmarrje shkon dhe vepron njëjtën gjë. Gjë që patjetër besimtari dhe besimtarja duhet të kenë kujdes. Njeriu duhet që kohën e tij ta programoj. Mos programimi i kohës, mos menaxhimi i kohës, mos pasja parasysh mbikëqyrjen e Zotit gjithësisë, i shtyn njerëzit drejt pra humbjes së kohës, drejt neglizhimit përgjegjësive. Njeriu duhet ta mendoj që i ditë të dalë para Zotit, do t'i jap llogari, përndryshe nëse së mendon, pra e vazhdon jetën ashtu i humbur, e Zoti na rujt. Amin.